Avokat, në Kosovë do të mbajnë zgjedhje parlamentare. Do dal prap Albin Kurti, ta them unë. Cili është qëllimi që të bësh zgjedhje, të dalësh prapë i pari dhe prapë të shkosh në zgjedhje? Sa i vetëm nuk e zgjedh dot presidentin. Do të vazhdojnë ashtu. Sa kohë do mbështesin ata krerët e UÇK-s që rrinin në vilën 31 në Tiranë, zgjedhje do ketë Kosova. Nuk e duan Hashim Thaçin, more, nuk e do populli i Kosovës. Ore, nuk e do. Shqip. Avokat, Hashim Thaçi është në burg. Po atë përpiqen që ta zgjedhin kryetar prapë. Do të dalin një që të. Po s'del nga burgu ai, ja fusin kot, kot, se janë, ç'të them tani, s'kam të drejtë të them ndonjë fjalë tjetër. Nuk del nga burgu ai, zotëri, ka vrarë njerëz, ka vrarë shqiptar ai, pasi i ikën forcat sërbe nga Kosova. Ai ka vrarë shqiptar, ka bërë pastrim politik, ka hapur rrugën për partinë e tij, për qeverinë e tij. Kjo është një e vërtetë e pakontestueshme, se ma kanë thënë kosovarë kur vajta në një intervistë në Kosovë. Kaq. Po pse vazhdohet me zgjedhje në momentin që zoti Kurti mund të propozojë një president ose t'ia lejë opozitës propozojë një president dhe të zgjidhet një president që të jetë konsensual? Pse duhet të ketë? Përse ta bëj atë gjë? Në emër të kujt? Në emër të në emër të Kosovës. Zotëri, shumicën e votave e merr ky. Zgjedhje brenda vitit. Shumicën e votave e merr ky, çfarë duan ata? Po pra shumicën e votave ta marr ky, duan ata që thot president. Jo zotëri, s'të do populli. Më propozoni tre emra nga. Jo, nuk propozojmë as. Jo, të mos u thot fare hiç. Të mos u thot fare hiç. Ai ka shumicën lidhur në përpjetë. Po s'ka shumicën për zgjedhur presidentin, si do e bëj? Dhe mos ta ketë. Po do shkoj prap në zgjedhje. Prap. A s'është kosto për 20 herë. S'është kosto për vendin? Dhe tjetë. Dhe tjetë. Më mirë djepi tha se shejtani brenda. Më mirë të bëjnë 20 herë zgjedhje të dalën ata që janë për të dalë nga gjiri i popullit të Kosovës, se sa të vjen prap kriminelët komunistë në Kosovë, ata që ishin për Ballkanin e hapur, ata që dhanë troje Malit Zi, ata që ishin për që ishin pro serbe, jo, mos vi. Albin Kurti e bëri shtetin shtet. Duan apo s'duan armiqtë e tij të pëlcasin. Albin Kurti bëri shtetin shtet. Avokat, kemi parë një video të Adriatik Lapajt i cili tregonte se nafta merrej me tren dhe dërgohej. Është absolutisht e vërtetë. Është absolutisht e vërtetë. Shkoni, provojni, shkoni natën Durrës, Fier Vlorë. Domethënë nga Ballshi në Vlorë. Shkoni, verifikojeni, mos e leni, bie fjala, e zëmë se gënjen, unë jam kundër Adriatik Lapës, sepse nxori Sorosin në krye edhe Edi Rama e nxori që e bëri faktor politik. Por megjithatë këtu thotë një të vërtetë. Shko përgënjeshtroje. Kaq e thjeshtë është. Shkoni natë për natë. Nafta jonë zotëri ikën jashtë. Dhe neve është se është me qëllim që të dobësohen të varfërohen shqiptarët mos kenë fuqi të ngrojnë krye. Kjo është, ky është objektivi i tyre dhe po e realizojnë në mënyrë perfekte. Po e realizojnë në mënyrë perfekte duke e varfëruar skajshëm, duke se ne kemi, ore, ne kemi pasuri që të jetojmë të hamë me lugë floriri, me lugë floriri, por lekët tona ja Rama, Belinda, Berisha, të gjithë këta banditët, kriminelët që kanë uzurpuar atë politikën shqiptare, parlamentin shqiptar, që është parlament, s'është parlament. Si shpjegohet avokat që gjithë kompanitë që kanë shfrytëzuar naftën nën tokën në Shqipëri, qoftë Bankers, qoftë kompani të tjera, dalin me humbje. Dalin me humbje. Dalin me humbje. Dhe ndërkohë kur shef rrogat e punonjësve i kanë nga 10.000 15.000 euro. Po bën vaki që të dalësh me humbje në naftë, seriozisht e flet. Bën vaki të dalë nafta me humbje. Nafta? Po jo, zotëri. Po ata kastile i deklarojnë me humbje, kastile i pranon dhe Ministria e Financave, dhe Kryeministria, dhe shteti, shtet i kapur nga banditët, ekonomi e kapur nga banditët, nga hajdutët, nga kusarët, nga kriminelët të kryesuar, Sali Berisha, Edi Rama dhe gjithë kallëm kusuri që vijë pas tyre. Vërtet, vërtet mendon se ka zgjedhje në Partinë Demokratike sa kohë që është Sali Berisha gjallë? Po e qeni mos u merrni me këtë punë, se është turp kush u dëgjon një herë. Për ne që kemi pesë para shkollë dhe pesë para mend, ne e konsiderojmë turp të diskutojmë këtë gjë. Jo zotëri, s'ka zgjedhje atje. Atje ka urdhër të Sali Berishës. Kë do marrim nga Tepelena delegat? Do marrim Zaçen, Gurin, Thanasin, Vangjelin? Do vijnë këta dhe këta që do vijnë me ne me urdhër këtej nga lart, këta do bëjnë ato që themi ne këtu në qendër. Dhe kjo është bërë historikisht. Në të tëra partitë, jo vetëm tek, në të tëra këto bandat e quajtura parti, qoftë PD, qoftë PS, që janë ku janë. Ti ke kryetar partish kanë nga 30 vjet që s'janë ndruar. S'e njohin zgjedhjen, s'e njohin ato të drejtat e qytetarëve për të kandiduar. Mos i zënë gojë, turp, turp të thuash zgjedhje në Partinë Demokratike. Kur janë bërë ndonjëherë? Asnjëherë. Mbetet gjithë jetën Sali Berisha kryetar. Ky si e ka ky Kim Jong-uni. Sali është Kim Jong-un or zotëri. Edi Rama është Stalin. Këtu jemi, në këtë në duar të këtyre jemi. Po këtë vendimin e Partisë Demokratike për të përjashtuar, për të mos lejuar që të marrin pjesë kandidatët kundër Berishës. Tregues i shkëlqyer i demokracisë të Partisë Demokratike, këto janë turpe më. Po, e di ç'është ajo? Ajo është dhunë e pastër. Nuk i ki unë që këtej dhe pik ka atë rrethin e tij të ngushtë kriminal që e ka dhe në e ka bërë deputet me listat e mbyllura, që nuk ja konteston njeri ata, që nuk i njeh populli fare siç janë, dhe nxjerrin ligje në bashkëpunim me këtë sharlatanin tjetër që drejton shtetin. A mendoni që zoti Berisha mund ta rikthejë Partinë Demokratike dhe një në pushtet? Po të bëhet dhe një 20 vjeç mbase kush e di. Po të gjejë ndonjë eliksir që të bëhet i ri. Ka mbaruar Berisha zotëri. Berisha është kthyer në një llapaqen, në një megaloman, në një që di vetëm të flasë edhe s'thot asgjë, flet tërë ditën dhe asgjë nuk thot. Harrojeni që mund të bëjë Sali Berisha më. A nuk është Sali Berisha që ia dha gjithë pushtetin lokal Edi Ramës dhe e ka ai sot e kësaj dite? Dhe është, do fitojë edhe nja 30 zgjedhje të tjera Edi Rama me ato bashki që ia dha që hoqi opozitën Sali Berisha. Sali Berisha e ka tradhtuar i pari Partinë Demokratike dhe demokratët shqiptarë. Po idiotët nuk kanë sy në ballë të shohin se kush është Sali Berisha, po vazhdojnë i venë mbrapa. Ikni se mirë e keni. Mirë ua bën. E para mungon ligji për aksidentet me vdekje. Një njeri që vret dikë me makinë dhe që del fajtor ky që ka mjetin në dorë, patjetër duhet të dënohet maksimumi 20 vjet, kështu minimumi 20 vjet. Me qëllim që të tjerët, kur të hipin në makinë, të mendojnë mirë se çfarë, se ku do jetojnë në qoftë se bëjnë një aksident dhe vrasin një njeri. Se këtu vritet njeriu sikur vritet një pulë, apo një qen në rrugë, dhe bën 2 vjet burg ai, ose paguan e s'del fare, edhe del fare se konsiderojnë aksident për faj të këmbësorit apo për faj të qytetarit, apo për faj të makinës tjetër përballë, pra janë 501 mënyra për ta shfajësuar dikë që ka vrarë një njeri. Zotëri ka vrarë dy fëmijë, ka vrarë tre dhe i treti ishte i sëmurë, rëndë. Kush do përgjigjet për ata fëmijë? Se ne do t'i japim këtij idiotit, se idiot është ai që ka bërë gjë të tillë që hipën në makinë i dehur. Do t'i japim miliarda na kthej fëmijët. Kaq e thjeshtë është. Por në aksidentet automobilistike ka probleme të tjera shumë të rënda. Një nga problemet e rënda është që janë prishur të tëra hekurat anësore nga aksidenti apo nga trafiku i gabuar i drejtuesit të mjetit dhe ai nuk e paguan riparimin e asaj atij hekurit anësor. Ai nuk e paguan dëmin që bëhet në rrugë. Ai nuk e paguan dëmin që e lë pa punë makinën tjetër që i ka bërë aksident. Se e lë pa punë atë disa ditë derisa të rregullohet makina, derisa të gjejë makina. Pra, Janë shumë gjëra që duhen paguar dhe po të vihen të gjitha këto në ngarkim të personit që ka bërë aksidentin për faj të tija, atëherë aksidentet do zvogëlohen në maksimum. Mund të kemi vetëm 5% të këtyre aksidenteve që kemi sot. Për të mos folur pastaj për dhënien e patentës, për kurset që bëjnë për të marrë patentën, që s'bëjnë kurs fare. E kemi bërë kursin 9 mujor kur morëm, 9 muaj kur morëm patentën me zis neve, brezi ynë. Dhe e di mirë se ç'do të thotë makinë në dorë. Makina na është thënë është një armë që vret. Kështu do ta konsiderosh makinën. Është armë që vret njerëz dhe praktikisht dje ai ka vrarë tre fëmijë. Dhe ç'deshi atje që shkoi atje? Se fëmijët nuk qenë në rrugë. Pra ky njeri duhet dënuar maksimalisht. Dhe të gjithë këta që bëjnë këto lloj aksidentesh, dhe çfarëdo lloj aksidenti, po ky që është aksident me pasojë vdekjen, duhet dënuar maksimalisht. Do marrim rastin që kam unë në Sarandë, në Borsh të Sarandës. Personi që ka bërë aksidentin, le njëherë që gënjeu dhe mashtroi prokurori i Sarandës dhe ai mjeku ligjor i Sarandës e gjithë personeli i policisë Sarandës në vitin 2019, që vrau vajzën e botës ai edhe e quajtën aksident, që atje në fakt nuk është aksident, po është vrasje e pastër. Dhe ai është i lirë. Është akoma i lirë, dhe tani që flasim bashkë. Është i pandehur, por është i lirë. Zotëri, e ke marrë pandehur? Vuri hekurat, të bëhet hetimi i plotë. Nuk e bëj. Pra, toleranca korruptive në gjykimin dhe në studimin e aksidenteve është faktori themelor që vriten njerëz. Avokat, ju e përmendët që fëmijët ishin në trotuar duke luajtur. A është kjo edhe mungesë e parqeve dhe ndërtimeve vetëm pallate pa menduar dhe për hapësira ku fëmijët duhet të shkojnë në parqe për të luajtur? Zotëri, ajo është një çështje që ne nuk e zgjidhim dot këtu, unë e ti bashkë në këtë bisedë. Ajo është një krim i madh mbarëkombëtar që bëhet në Shqipëri në të gjitha qytetet, jo vetëm Tiranë e në Durrës. Pra, shteti ose ato ajo bandë kriminelësh që drejton shtetin shqiptar, ose më mirë me thënë ato banda kriminelësh që e drejtojnë shtetin shqiptar që nga viti 91 e këtej, nuk pyesin për jetën e njerëzve. Sepse për vete të tyre udhëtojnë me eskorta, udhëtojnë të shoqëruar, udhëtojnë me makinë të policisë dhe nuk u afrohet njeri. Kështu që në këto kushte s'mban njeri përgjegjësi, asaj ne s'kemi ç'i bëjmë. Ajo që kemi në dorë neve është që t'u themi prindërve, o prindër të nderuar, o ju që rrisni fëmijë sot, që shpirti juaj e di se si i rrisni ata fëmijë dhe se sa harxhoni për t'i rritur ata fëmijë. Mbajini fëmijët me vete. Mbajini fëmijët në shtëpi, rrini me ta bashkë atje ku shkojnë dhe lozin. Mos i lejoni që të luajnë në rrugë, mos i lejoni pa kontroll, sepse sikundër e shikoni ndodh edhe kështu. Ka edhe të tillë, të mos them ndonjë fjalë, se jam në media, nuk mund ta them, se ç'janë këta mostra që vrasin fëmijët, që hipin në makinë të dehur xurxull, edhe del ai e thotë, e mo punë e madhe se aksident automobilistik është, thonë. Si që ka aksident të hipësh në trotuar. E vrau para ca vjetësh ai me X5 vajzën e botës në trotuar dhe as u ndalua fare. Pse se kishte dajkokalin, kishte mbështetje politike. Pra ne kemi këtu të keqen. Kjo punë duhet zgjidhur. Për këtë është prokuroria, po prokurorët e gjyqtarët janë të blerë si kudo edhe vazhdon kjo histori. Çfarë duhet bërë konkretisht avokat? Cilët janë hapat që mendon se duhet ndërmarrë shteti për të përmirësuar këtë gjendje të sigurisë rrugore? Në radhë të parë të kemi shtet serioz, që s'e kemi. S'e kemi. Në radhë të parë të ketë deputet serioz, që nuk i kemi. Sepse ke deputet e zengjinen, do bëj zengjineja ligje, si thua? Nuk bën zengjineja ligje, është e pamundur. Se nuk di, nuk merr vesh. Ligjet bëjnë në të ashtuquajtura komisione për secilin ligj as sferë të shoqërisë. Dhe shqiptarëve ua japin ligjin të miratuar, jo për ta studiuar. Gjithë bota e qytetëruar e bën një projekt ligj sot, e hedh në gazetën zyrtare dhe fton të gjitha shtresat e shoqërisë që janë të interesuara për ta studiuar këtë ligj dhe që preken nga ky ligj, duke dhënë të gjithë qytetarët mendimet e tyre, atëherë bëhet ligj. Dhe në qoftë se nuk merren parasysh mendimet e qytetarëve, atëherë fillojnë protestat. Në Greqi që kam jetuar 15 vjet, kjo praktikë ndiqej. Nuk e di tani, mund të mos ndiqet më. Se tani kanë marrë tjera urdhra, tani nuk pyesin, tani duan vetëm t'i vrasin njerëzit. T'i vrasin me vaksina, t'i vrasin me makina, t'i vrasin me ilaçe, t'i vrasin me çdo lloj mënyre, t'i vrasin me ndotje të ajrit, t'i vrasin me prerje të kullotave, t'i vrasin me të ashtuquajturat pakete maleve, pra tani kanë detyrë që t'i kanë marrë urdhër që t'i vrasin njerëzit. Po deri dje nuk ka qenë kështu. A duhet të ketë një reagim nga shoqëria shqiptare? Po cila shoqëri? Shoqëria shqiptare është e vdekur. Pse me të vërtetë mendoni se ka shoqëri shqiptare? Ja shikoj. Do ishin të tërë në Durrës dje. Do mblidheshin të tërë në Durrës dje. Dhe do t'i kërkonin gjykatës Durrësit dhe prokurorisë Durrësit që ky njeri të dënohet me burgim të përjetshëm. Se s'i kanë faj tre familje atë që u shoi derën. Nuk e kanë bërë gjë atija. Për këta, veçanërisht për këta që bëjnë aksidente se janë në gjendje të dehur, absolutisht burgim të përjetshëm. Do të shihni të bëhet ky ligj, të vendosen të dënohen 4-5 kriminelë të tillë që vrasin njerëzit në trotuare dhe në rrugë, në vendet ku janë të lirë qytetarët, shife ti do ketë më aksidente? Jo, të garantoj unë që nuk do ketë më. Secilido që të hipi në makinë do mendojë mirë çfarë do bëjë po qe i dehur. Ku do vejë? Avokat, po standardet e rrugës, a të lenë që edhe pra edhe shoferi të ketë problematikë në Tjetër histori e dhimbshme ajo. Unë ju ftoj juve të vini me makinën time, të shkojmë nga këtu në Kakavije, nga këtu në Shkodër. Dhe do marrim kalibrin, ta vendosim në vendet ku janë bërë gropat në asfalt. Do shikoni që nuk ka shtresë asfalti më të trashë se 2 cm gjysëm. 2 cm gjysëm. Që minimumi duhet të jetë 8 deri 10 cm. Me ligj dhe me teknologji. Po pse nuk është kaq? Sepse ato lek do t'i hajë Belinda dhe Belindrat që kanë kaluar në drejtorinë e rrugëve të Shqipërisë. I hanë ata lekët. Prandaj është kjo situatë. Lere pastaj vizimin e rrugëve. S'ke fare shenja në rrugë. Absolutisht asnjë. Tani bën këtë që përfunduan autostradën nga Tirana në Kashar, e kishin vizuar asfaltin e ri dhe mbajni mend, në u vizoftë ai mbas nja 15 vjetësh të tjera. Shenjat e vizimit në rrugë zotëri janë të detyrueshme, janë orientuese të shkëlqyer, qoftë natën, qoftë ditën dhe veçanërisht në ditët me shi. Të udhëtosh në ditët me shi në jug të Shqipërisë të bie infarkti. Automatikisht do bësh aksident. Se nuk shef se ku vete. Nuk shef se ku shkel. Nuk di, është këtej apo është këtej. Te Bishti i Zhurit kam bërë un aksident. Në shi, në një shi, në një furtunë të tmerrshme, makina me dritë të gjata përballë, absolutisht as mund të orientohesha gjëkundi se ku po shkoja. Ku t'i kërkoj llogari? Te kush të ankohem? S'ka. S'ka. Kudo që të ankohesh, zgjidhet problemi me lek. Avokat, pati edhe një reagim të zotit Rama lidhur me këtë ngjarje ku u kërkoi mediave që të mos publikonin pamje të tilla. Jo more, të mbulojmë pisllëqet e Belindës, ë? Për këtë paska kërkuar shoku Rama? Po shoku Rama. Po shoku, po hebreu Rama, se je hebre ti, s'je shqiptar. Po zotëri, s'të dhimbsen shqiptarët ty. Ty të duhet vetëm që të paraqitet gjendja e mrekullueshme sikundër thua dhe zgërdhihesh nëpër intervista të ndryshme që jep, se del e zgërdhihesh ti, për t'u thënë shqiptarëve që jemi për bukuri, për t'i thënë dhe botës që jemi mrekulli, në fakt, Në fakt e ke kthyer Shqipërinë në një kasapan ku vriten njerëz edhe kur edhe as pyet njeri, as funksionon as ligj, as dreq, as shejtan.